e vështirë ishte të nxirret besa e paqit. Kum prashiten, kum mihen, kum livru me përmen, s'dishne, pëse s'dishesh, ashtu jem femen. Djem, e jem bo 117. Në këtë qasë gëzimi e hareje të mbarë popullit tonë, të hapë këtë seanë solemne, kuvendit të melonjës të Universitetit të Prishtinës. Rjekat e mija janë matë maset atina që ka bot 80 vjetë se ka kalu e trefin. Freedom and democracy in the Republic of Kosovo. Quam Fadil Hoxhi, jam zanë siklas 8-2. Të 300-tit nuk kemi mundur t'i transmetojmë nga pak, por që kemi përzgjedhur disa ndërvite. Materialet që transmeton emisioni e arkivi kanë vlerë edhe në mbamendjen kolektive, kulturore, në promovimin e trashëgimisë.